Këshilli i Komunës së Thomas në seancën e 39, ku në rënd ditë ish propozim vendimi për zgjedhjen e ofertës më të volitshme për krijimin e partneritetit publiko-privat. Gjithësisht dhënjes me koncesion të dy stadiumeve të qytetit të Thomas, të cilët nga viti 2014 janë nën menaxhim të Komunës së Thomas. Pasi që në konkursin e Komunës së Thomas për realizimin e procedurës për ndarje të marrëveshjes për krijimin e partneritetit publiko-privat, me procedurë të hapur ofertë ka dorëzuar vetëm një ofertues, i cili plotson kushtet e parapara në dokumentacionin e tenderit. Prandaj organi kontraktues zgjodhi si ofertuesin më të volitshëm shoqatën për aktivitete sportive, tregti dhe shërbime LD Sport, gjithësisht kompaninë Ekolok nga Tetova, për të cilën 20 këshilltarët prezent në këtë seancë të këshillit, pas një debati dhe diskutimesh të shkurta, votuan unanimisht për ofertës për dhënien me koncesion të dy stadiumeve të qytetit të Tetovës, shoqatës për aktivitete sportive tregti dhe shërbime LD Sport, gjithësisht ekologut për një periudhë kohore për 35 vjet. Këshilli i Komunës ka patur një seancë të veçantë edhe me vetëm në pikë të rendit ditës, miratimin e ofertës për përzgjedhjen e partneritetit publik-privat që të saj takon stadiumeve të qytetit dhe që këshilltarët me një diskutim shumë konstruktiv kanë debatuar mbi ofertën e paraqitur dhe që në fund kanë votuar një zëri për zgjedhjen e ofertës që është LD Sport, një konsorcium përbërë nga kompania Ekolog dhe klubi Shkëndijës, me çka, do të thënë, partneri e privat merë për obligim që në dy vitet e ardhshme të investoj një shumë prej 7.7 milion euro, me çka, do të thënë, stadiumi i qytetit do të merë një pamje ndryshe, nevoj e kahmotshme, e cila tani më merë një zgjidhje dhe ne konsiderojmë se është zgjidhja më e mirë që është ofruar, do të thënë, në këtë procedurë të furnizimit publik. Edhe këshilltarët e Partisë Demokratike Shqiptare në Këshillin e Komunës së Thomas, një zëri votuan pro që dy stadiumet e qytetit të jepen me koncesion shoqatës për aktivitete sportive, tregti dhe shërbime LD Sport. Koordinatori i grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike Shqiptare Durim Luma deklaroi se mbështesin fuqishëm këtë projekt, pasi që është me interes publik, është në interes të sportit tetovar dhe në veçanti në interes të klubit futbolistik Shkëndija. Vendimi i grupit këshilltarëve PDS-s ishte ai që për hir të projektit shumë të rëndësishëm që ne e vlerësojmë se shumë i rëndësishëm për qytetin e Tetovës, në veçanti për zhvillimin e futbollit, këtë rast të klubit futbollit Shkëndija, i cili klub besoj se është në zemrat e të gjithë shqiptarëve, jo vetëm në Maqedoni, po edhe më gjërë, ne qëndruam dhe mos harroni se krijuam forum për mirëvajtjen e kësaj seance, pasi pa prezencën tonë nuk do të kishë forum pune, por si që thash dhe deklarova që për interes të këti projekti, në interes të zhvillimit sportiv, edhe në këtë rast klubit futbolit, ne qëndruam dhe përkrahëm këtë projekt. Ndryshe në këtë seancë të veçantë të Këshillit të Komunës së Tetovës, këshilltari Muzafer Livoreka propozoi që në stadiumin e vjetër të qytetit shoqata që merr me koncesion stadiumet në projektin e saj të investimit të përfshijë edhe ndërtimin e një shtegu të atletikës, pasi që Tetova ka 3 klube të atletikës dhe asnjë shteg për atletik, ku këto klube të zhvillojnë aktivitetet e tyre sportive. Këshilltarët e VMRO DPMN-s braktisën edhe këtë seancë të Këshillit të Komunës me arsyetimin se ende nuk kanë marrë një përgjigje nga kryetari e komunës në lidhje me çështjet të cilat i kanë shtruar ato.